4 vite më parë, Faktoje nisi monitorimin e bashkive në dy komponent, mbajtja e premtimeve dhe transparenca. Në këto 4 vite janë monitoruar 20 bashki, janë bërë 125 premtime, dhe ka rezultuar se 27 prej tyre janë premtime të mbajtura, 78 janë premtime të pambajtura dhe 40 premtime pjesërisht të mbajtura. Në këto 4 vite, bashkitë e monitoruara janë bërë më transparente. Janë zhvilluar 40 takime konsultimi me përfaqësues të bashkive, këshillave bashkiak, mediat dhe shoqërinë civile lokale. Është krijuar një database me premtimet e monitoruara në këto 4 vite. 4 raporte vjetore me të dhënat e secilës bashki. 4 fushata komunikimi, ku qytetarët i shkruajnë kryebashkiakëve për premtimet që nuk kanë mbajtur. 10 gazetarësh lokal që monitoron dhe raporton për tema me impakt për bashkitë e tyre. Një databazë interaktive për premtimet e fushatës së vitit 2023, me 220 premtime nga 44 kandidatë.